Shkeli kushtetutën me dekretin për anullimin e zgjedhjeve. A do dorëhiqet nga posti presidentit Ilir Meta? Presidenti i Shqipërisë Ilir Meta ka shkelur kushtetutën me dekretin për anullimin e zgjedhjeve lokale të 30 qershorit. Presidenti shkeli kushtetutën kur anulloi zgjedhjet dhe vendosi shtyrjen e tyre pa pasur një kompetencë të tillë në kushtetutë e në ligj. Zgjedhjet lokale mund të anullohen vetëm në situata emergjente, por edhe në këtë rast duhet vepruar me përputhje me parashikimet kushtetuese, dispozitat e ligjit ose në bazë të zgjedhjeve ligjore. Presidenti nuk e ka këtë pushtet, anullimi i zgjedhjeve dhe më tej shtyrja e tyre cënoi të drejtën e shtetasve për të zgjedhur. Presidenti ka tejkaluar kompetencën e tij kushtetuese duke anulluar dhe shtyr zgjedhjet lokale të i mandatit elektoral, pa u bazuar në bazë ligjore të posaçme, thuhet në draft. Por çfarë deklaronte Ilir Meta pak kohë më parë? Nëse Venecia thot që Ilir Meta ka shkelur kushtetutën, pa tjetër do të jap dorëheqjen. Nëse pritë një reagim për këtë, Ilir Meta në përmjet zëdhënësit të ti, Ted Blushi, deklaroj se Komisioni Venecias nuk blen, a i s'ka shkelur kushtetutën dhe e quan raportin trakt.